Le të shikojmë pak të kujtojmë se ç'ndodhi në gatimin e Gaspajës, në drekën që ai shtroi për Balinën dhe Elhajdën. Pjatës së parë unë jap 10 pikë. Pjatës së parë unë jap 7 pikë. Pjatës së dytë gjithashtu jap 10 pikë. Pjatës së dytë unë jap 8 pikë. Me pikët maksimale dhe pjata e tretë. Dhe pjatës së tretë jap 10 pikë. Kështu duket djali qeshur Gazi. Pa ta shojmë pak se sa i qeshur është kur të marri dhe pikët e Balinës dhe Elhajdës. Po si u ndje Gazi, tani unë edhe kur këndoj në Eurovision Elhajda, unë edhe pse s'kisha ku t'i qoja pikët e mia i hodha për atë. Kurse ajo mi kursen, sot erdi dita ime Elhajda, inshalla se ke gabuar e shef. Erdi radha të gatuaj Elhajda Dani, një vajzë shumë e re, me një talent të jashtëzakonshëm, për të cilin jam e sigur që shumë shpejt apo në të ardhmen do të flasi gjithë bota për zërin e saj të mrekullueshëm, por dhe për një njeri shumë të thjeshtë dhe me këmbë në tokë. Elhajda Dani gatuan sot për Gazin dhe Balinën. Këtë ushimit unë jam rritur mbaj mend, kur jetoj akoma në Shkodër dhe isha e vogël. Ushesha në mënyrë jo shumë të lehtë, le të themi. Dhe ushimi imi preferuar që atëherë dhe vazhdon të jetë, nëse mund ta them fare kështu shkodranësh, është grosha. Do e pranoj. Dhe byreku dhe baklavaja. Kështu jam rritur unë ushimet tradicionale shqiptare që mami më gatuante gjithmonë dhe gjithmonë me malli. Kur jam jashtë, gjithmonë merr malli shumë për ushqimet e mamit sigurisht, se më kujtojnë frymërinë, më kujtojnë vendin e sigurt, familjen. Por gjitha herët që kthehem, jam në aeroport, e lajmëroj mamin telefonin, them të lutem, më përgatit burekun me spinaq, më përgatit pilafin, se mami e bën shumë mirë pilafin, e kam shumë qejf. Ose tavën e dheut, është një ndër ushqimet e mia të preferuara. Këto janë ato ushqimet që i dua shumë dhe dua t'i gjej gati kur kthehem në shtëpi. Kur studioja piano në periudhën e shkollës, me nostalgji kujtoj ato tek cepi i lagjës ku ishte edhe shkolla, prënkja kova e muzikës. Në cepin e lagjës ishte një byrek tore, që më duket ekziston akoma kësaj dite, dhe blinim byrek me kos, që kushtonin 150 lek të vjetra, nëse nuk gavoj ato, gjithmonë sa herë që kishim një orë pushim, vraponim dhe i merrnim dhe usheshim me ato byreke dhe ishin shumë mirë dhe i merrnim për gjithë klasën. Miqtë e mi shumë njohin, kur i ftojnë shtëpinë time në Itali, i din shumë mirë që ushqimi që unë do i gatuaj është pasta, ajo që do i bëj edhe mysafirëve tanë në shtëpi, është pasta dhe është carbonara, ose është pasta me pomodorini, por gjithmonë tek makaronat. Makaronat i bëj shumë mirë sepse është ushqimi më i shpejt, por edhe më i thjeshtë për të bërë, por edhe më i shijshëm. Ato që unë jam e aftë, doj se po do doja shumë të bëja byrek, por nuk jam e aftë për momentin. Një herë tentova të bëja halvë dhe e shpika fare recetën kokën time, mbaja mend isha në Itali. Mbaja mend se si e gatuan te mami kur isha në shtëpi, edhe thash, ha mos e di, unë hallvën e bëj shumë mirë. Ka dalë një dështim ajo hallva, gjithë miqtë mi italian që tentonin të bënin qefin, është shumë e mirë, por në të vërtetë as nuk donin ta provonin më. Kjo është, e mbaja mend. Si do t'i ketë emërtuar pjatat Elhajda? Shohim do ketë zgjedhur ndonjë titull këngë, ndonjë kompozicion, apo s'do ketë fare lidhje me këto? Pjeta ime e parë quhet 1 orë e 40 minuta.
Një orë 20 minuta. Është një gjë që zjen shumë? Apo... Një orë 20 minuta është një gjë që zjen shumë? Paqe? Një orë 20 minuta... Bo... Shpresoj të mos... Si e dashur ka shumë kohë e Lajdës për ta bërë, po... Një orë 20 minuta... Betëm salat nuk mund t'jetë. Është carbonara, sigurisht, por është edhe një kontorno e madhe me bruschetta, me salatën e rukolas, me prosciutto crudo dhe crocantini, kështu që balina më afrove, por jo aq shumë. Pjata ime e dytë quhet turbo. Turbo. Kjo ka piper, spezdjex, duhet të jetë një gjë nga këto. Duhet tjetë e para mund tjetë makaron, kurse e dyta mund tjetë makarona pra. Turbo? Turbo. Më vjen në mëndje një ikseri, më vjen në mëndje një gjë që po nuk e lidh me gjithë fjatë tjetër. Turbo. Turbo është fjata e dytë dhe është kontrafileto e viçit, që e bëjnë në punë për një orë e gjysëm, e gatuaj, e qaj, me patate dhe zarzavate. Dhe pjata e tretë quhet Përgjithmonë Julia. Përgjithmonë Julia? Po filmi famshëm, po çfarë, ka pas në një gatim atje? Si është puna? Ka pas gatim, jo. Julia me gjë... Nuk kam qeni vëmënë që më qa ka gatuar Julia atë na, para 30 vjetësh. Përgjithmonë Julia duhet të jetë... Duhet jetë... Bo... Po platë, po them, do shta një të pjera njësu? Pjata të trejtë Përgjithmonë Julia është mbërësira ime, ndërë mbërësirat e mija të preferuara, është tira njësuja, është shumë të tjesha, sepse nuk është nevoja të gatuar të furtë, është shpejt dhe është shumë e shishme. Tashmë do të shohim pazarin që do të bëjë Elhajda në shpar për të kuptuar edhe se çfarë do të gatuaj, nëse do të jetë lehtë kjo. Sa njerëzit paska! Gatua e fillon në sotë. Duhet vaj ekstra vergjine, liri, po marrë këtë shparit. Po më duhet që qërë tani mua për mbërësien, ja, po marrë këtë. Shka do kujtuhem gjitha gjërat se është rëmuj. Tani një gjërë është sigurt që nuk duhet ndaloj të kë ana kushit e dvera, sepse njerëzit e mi, Ami Babi, ka një kantin shumë të madhe verë, që do e shikoni pastaj dhe i ka nërojtur pikrish për ditë fila. Unë po kontrolloj listën këtu, sepse unë isa për mascarpone, por si përfundim me që jem të këfurtat dhe përrimet, do shkojt marë rukolën dhe salatën. Okej, ja dhe rukula ime. Do duen dy. Se unë këto njerës do i bëjt hajnë shëndechëm, që që do marrë dhe pomodorinit, që vdes fare për pomodorinit. Bobo, qarë vape, qarë vape. Ta e qik këtë gjaketën se unë pazarin e bëjt për qefi, për detyrim. Hajde ta shiojmë. Mirë dita, zonjë. Si, e mirë? Atëherë, unë duhet më sugjerosh 4 copë kontrafileto, këshu si për merak, si për krushi do më zgjellës, se kam të atëftuar këshu merakli. Dhe i duhet shumë të mjera. Perfekt, perfekt, shumë falinderit.
Po a gjithë këmë mishë se qenë ka këtu... Të zdiro për qa me zgjellë, më për para. Ja dhe qoftet... Për merak. A nëse të më japin 10 pik gjithë se cili... Nuk e di, nuk e di, nuk e di, nuk e di. Shukë të krudo dhe pastaj pecorino sardo. Oh, sa i mirë është ky aroma. Okej, u kry. Tani ëmbëlsira. Quna, du filmoj du i hell një Insta story, se jeni të palodhshëm. Tani, do kërkoj pancetën një akum doli direkt. A fumikata. Për karbonarën, dhe do dalja jo karbonarën, zoti malë, është specialitet im. Karbonara me panceta fumikata. Kjo më duket perfekte. Ose jo, do marrë këtë tjetën. Ja, këtë. Këtë do marrë. Tani, më duhet ingredienti i fundit për ëmbërsirën, për tjera misun time, që e dua shumë dhe ja ku e kam. Oke, ja ku e kam. Kjo është mascarpone, shala do nadali e mirë se kam gjithë merak, se unë i dua shumë ëmbërsirat. Tjetër, kakao. Dhe është ingredienti final. Do marrë këtë, që është dhe senza glutine, sepse kemi balinën e shkreta balina që nuk konsumon do të glutin, që shë ja. Ambëlsiren do të mendoj, do më falenderos. Dhe besoj jemi në regull. Këto t'jenë ingredientet e fundi që më duhem për drekën e sotme, edhe pëse nuk duha t'a lejë këtë supermerkatu, se ka gjithë të gjërat mira, do t'i malë, do t'i marrë gjitha. Ardit, si që përshë, kam shumë punë, ne do takohemi pastaj të këshpia prinderve të mi, në regu, mua! Elhajda në ka sjellë diku afër klanit, jemi në një shtëpi private me Saduke, do t'i bje zilës apo t'i bje derës, po i bje njërë derës, unë? Kanë si edhe të cilën da fi. Për shëndetje! Po për shëndetje! Hape të këtu si e? Mirë, ja përkoja për parsen, do m'di mosht të vendos pak? Po pa tjetër, po do t'i mbash të vendos fila që janë për ty? Meri pak erë, meri pak erë. O, së t'i mbash. Janë nga bëqja ime. Asa, më kishe ma... Tani është pranverë edhe unë jam shumë e lumë tërë. Gjdo më njësë që shikoj lullet të ndryshme. Sa duko shumë, falinderi Blerina. Mirëse e të gjetëm. Hajde, do putem. Ikim. Mirëse më erdhe. Direkti në kushim për më qonë. Po pa tjetër, sa ty kemi gjithë. Si e gati? Gati. Shumë erë. Blerina. Elhajda, e di që mame ma kam su bëj kafën turke, që kur isha vogën, edhe më thoshe gjithmonë që e bëja shumë të mirë, që shë gjithmonë kur këthejmë Shqipëri, për të ndonë që më t'ja bëj kafën turke, si dhe sot të bëra dhe ty. Tani, kur ti të këndosh në Albert Hall, në Londër, në Angli, kur të vion të të vizitojt, kem paguar një 500 pound biletën, do them, dikur kjo, këngëtarja më ka bërë një kafën turke.
të bësh mirë. Më shumë faleminderit. Do të thuash nëse e bëj të mirë me vërtet ose nëse është vetëm mami që më bën like-a. E ke qartë. Bravo. Bravo. Me shumë talente. Do fillojmë, po mendoja të filloj direkt me ëmbëlsirën. Ja. Kemi nxjerrë mishin për pjatën e dytë për t'u shkrirë, më lejo ta vendos këtu. Edhe ti e di, mund ta them emrin nga ëmbëlsira. Po, mund ta them. Si e ke quajtur? E kemi quajtur për gjithmonë Julia. Gjithmonë Julia, sepse është ajo ëmbëlsirë që nëse mundem do e haja gjithmonë. Edhe nëse jam ndjej do mundoj të shija ndonjë kështu një lugë ta merja, një çik sheqer. Dhe kjo është tiramisuja. Mama, I just killed a man, put a gun against his head. Nah, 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 he's dead. Mama, life has just begun, but now I gotta throw it all away. Mama, didn't mean to take his life. Na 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 na. Tomorrow, carry on, carry on. But nothing really matters. Jashe, këtë anën këtu ta bëjmë me pika. Përshëndetje. U them ta bësh edhe një me yje. Bëj. Me yje. Mos ma kërko sepse u frymzova. Tu jemi për pjatën e dytë. Tu jemi për pjatën e dytë dhe është... Si e lam emrin e kësaj? Kjo quhet turbo. Turbo, mirë. Turbo, sepse është pjatë e fuqishme, është... Dhe, po sigurisht ne do i heqim djamrat. Ta tregoj pak se si do e bëj atëherë, do i heq do pasojnë nga djamrat. Do e marinojnë rozmarin, po nuk e dinë se kam rozmarin këtu. Wow! Kam nga gjithë mërë që i marrë erë sepse e pasha tje në oborë. Edhe isha e sigur që për ditë qka do vlente. Ishte këtu në shpinë të ndë në oborë. Ka shumë kohë që nuk vinë shpi dhe kur vinë nuk shofarë që ndonë rrotull, mami babi pas kam bjellë. I lumt. Io non posso stare fermo con le mani nelle mani, tante cose devo fare prima che venga domani. E se poi lei sta dormendo, io non posso riposare. Farò in modo che al risveglio non mi possa più scordare. Po ditëm, do është sot apo jo? Unë po këndove unë, do e fikin që gjithë televizion. Nëse unë po gatua, edhe ti do më këndosh t'i shka, ajde. Unë... Pastaj? E di që është e ëndra ime më e frikshme, dhe vëthë makthi ime është në ëndër kur shofë që qënë që gjithë djerës, kur shofë që duhet të këndoj për para një publiku. Në vërtet? Në është e të mërë shumë se sa nuk kam vesh për muzikë. As vesh pare, mi fjallë... Do me thënë vesh ndoshta mund të kem, po për të kënduar, o zoti madhë, është e frikshme. Ska në fare, do me thënë. Po të përvejnë prof qikë, do të bëjtë për jetësh më këthin tënë, më të madhë. Më bëj një vokalicë, hajde. La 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 la. La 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 la. Ajme fërë, më rrërinë. Me vërtetë. Ke vesh, po dhe e intonuar, e super intonuar. Ama më së ta me vërtetë. Ja, ta hosha këtë fiksimin tëndë që nuk ditë këndosh dhe nuk e... Të betojmë, sinqerisht. Do përvosh prapë. Jo, jo. Do përvosh edhe një herë më, ha, një vokalik sjetë. Kujdes me të thikë. Se po më përna entuziasë në është një shumë. E qëtë. Më tërgo posturën, drejt, bravo, diafragmën, aty, është aty. Hajde. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Bravo. Ustotima.
Oh happy day, oh happy day, oh happy day, oh happy day. Të gjithë shoqëria ime e di shumë mirë që unë pasën e kam për të orën time dhe kur shkoj gatuaj në një herë ose kur i ftojnë shpinë time, pretendojnë që më gatuaj pasta. Pa, dera. Po vinë duke. Erdhen. Erdhen? Erdhen. Oh, bo, të një unë duhet t'i këtë ndrohem, një sekundë sepse okay, duhet t'i jem pak më. Okay. T'i këtë shpinë time. Hajtë. Qiko një herë që do nga këtë bërë, unë për vete dyqa. Ti vjem? Apo? Në të trëmbët. U trëmbëm që po ka që nga ka marë urjesa, trëmbja është gjithë bubi. E mirë, hajte. Hajte, hajte. Ti bërë gjërat mira. Urdëron, mirë se në erë, mirë se në erë. Sa shpi paske. Hajte, hajte, se zonja e shpisë në apretë. Me uje. E mua. Ta dish ti sa të lumtur jemi që erdhëm. Vërtet, po, sigurisht. Me shkodrege. Mirë se erdhe. Pas ke bërë gati. Gazi atje, Balina. Të nxit kaj gazi. Të përpiqem, po fjalën sta jap. Jemi shi me gusht. Okej, un jam këtu. Aty jeti se katër jemi të sek. Super. Tani ju shoqësh erdhët në fund se unë mezi po pisë të bëja pastën në vloje dhe të bëj gati. Të sill direkt apo të lutem. Ke uri? Shumë. Ke uri? Mos pyet, shpejt. Me qenë se jam djali ta hedhun verën? Po që këtu erë dhe nera ato. Faleminderit. Dhe t'i shkurtër. Balina? Tani... Kjo ishte e një orë e 20 minuta. Pikërisht, pra se mua nuk është se nuk më shkon mendja që Elajda për të parë mund të kishte një pasta. Duke e qenë se vjen nga Italia. Mirë po... Një orë 20 minuta ajo më konfuzoi, realisht tash nuk ka një pasta që më bëhet. Elajda 20 minuta. Dhe pse një orë 20 minuta? Po, një orë 20 minuta sepse është shumë perfekta. Sepse fshati karbonar, siç është emri i pastës, bëhet një orë 20 minuta nga Tirana. Ja, ja, kujtë i shkojtë të mundja? Edhe ju se gjetët, jo, jo. Kja ka që tjeshtë ishte. Një orë e 20 minuta, shiko, vetëm larga të jo. Po përponim për gjyrat e komplikuara të ba. Eshtë shume, duhet ta mendosh pak të. Me gjitha të, është okej, kjo është kota jote. Nuk të të shverën këtu të kjo në hajdes. Ja dhe pak. Ja dhe pak, do kalur një orë e 20 minuta. Pasa. Hajde këzuar. Hajde këzuar, mirë se me erdhë. Mirë se të gjetëm. Ti e shumë. Suksese. Të rojnë gjithë që ke për zemër. Ta një përdojnit kemi gazi nga te tu. Po, pra, po. Edhe unë që imba isën se janë nga anët e regatë. Edhe si fillon do lija, fillon këshu. Tani. Unë se më këshu për shëmbull gazi, do më mbashti, do linë të një. Se këshu, këshu është. Gjithë mon. Zgjedh njërën nga tavolina që të të mbaj. E, thonë të kam gjetur. Të kam gjetur, gazet. Unë them tani të ngrëm një doli për Balinën që shpesh kaq bukur. Wow, po, është vërtet. Je për si pranverë. Pranverë. Vetëm për të aboni tapë, me gjithë e njësëm... O, një se kotë se e kam e muaj, baro vedi. Një pirun vetëm që mështë të... Shiko! Ne po shikon dhe po të janë. Kene një natë me mua, Elajda? Unë me ty, po. Një nuk asë një natë me ty. Me ndohë mirë. Më thuaj, ku të dalësh? Po. Të dash më pak se tjerë dhe vërte. Se duhet mija për 7 minutë. Të edhe shumë keshë më pake. Unë? Jo, me erdi keshë sepse se pritja nga 200 mija vikë. Uëm, do flasë dhe me Arditin për ta. Duaj dhe Arditin. Edhe me komitetin që ndro. Po,
Nuk kam çfarë bëj. Nuk kam çfarë bëj, shikoj, kam depirunin dorë. Nuk kam çfarë bëj sepse po nuk është e drejtë. Siç e shikon makaronën tënde ëngra të gjitha, tani jam te pjesa e karbonarës. Se makaronat i ëngra. Okej. Po do nuk jam qëllova fair edhe më pëlqeu makarona, kështu që mbi 7 do t'i kesh, po nuk të them akoma se çfarë do flasë edhe me babain. Mbi 7, por që të pëlqeu makaroni ty, u duk që të pëlqeu makaroni, po. Te thash pra. Un them që mi sigurisht të pëlqeu. Un them që të kalojmë. Po pyeti? Ishte shumë mirë. Faleminderit. Shumë. Po vazhdo pra. Pjatën e dy. Edhe un me shumë padurim. Ore 40 më vjen në natë që nuk i gjeta emrin sepse unë vërtet mendova që mund të ishte një pasta, po nuk më shkoi mendja për orën. Ishte super. Mendova se isha i uritur, por pjata ishte me vërtet fantastike. Kështu që e ka përshtypjen time maksimale. Pjata e parë e Elhajdës, që ishte pasta, ishte realizuar për simbari, shia ishte shumë e mirë dhe gatimi i makaronave ishte super al dente, exact. Me gjitha të, unë si dietologë preferoja një salat. Dhe jemi tek pjata e dytë, dhe dua edhe të kjo, dua një gjykim sa më të pastër, sepse të shumë suar. Ishte një gjykim me turbo. Me turbo. Unë thash piperi. Do shpi per? Unë thash, jo, që më të ketë piper. Merdi në mundje, kujo mikseri të gjurë, atë që më të mojë. Jo, turbo, do të turbo. Ti ke punuar dhe me makina. E pikse turbo, sepse është kalorik dhe të shprotein. Shonë të tregoj unë një plezeshme me turbo. Po të lënë. Isha një lokal, kështu ti një lagje të Tiranës, largë qëndrës. Edhe ishte në katalog, ishte lëm portokalli dhe lëm portokalli turbo. Edhe ky lëm portokalli turbo ishte 500 lekë më shumë. Dhe i thash, okej, ma bëj këtë. Ta shof. Turbo. Edhe vjen ai, më sjell një lëm portokalli me dy pizza. I thash, po çka ka kjo? I thash, jo, ishte turbo. Po kjo ka dy pizza. Si marmita. Sinqerisht, është e përjetuar, domethënë. Po, ajo me cilën e pak ishte me një pip. Unë e pipa ku i keme. Po, ja këto. Ja, edhe një godë do shikosh pipa pa fund. Ku janë pipa të turbo këtu? Tani, shëshoni me brusketa nëse doni, sepse bistekka italiane, që të dini ju, shëshorit shumë me brusketa. Me brusketa një... Brusketa! Të rrëtë ma tuaj e dajit. Il conto, prego! Dë gjo, jam kurios, me gjitha shamirësin, sa i është mjeshtër. Ko qanë të kujdeset shu për ushqimin? O të rima, do them një sekret tani që do, nëse a i do kupton të shqip do të mbriste. Mos! Mos ta prish me koçantën. Nëse ai... Ai në mëri se shënjë e tjetër e do shumë ushimin, duke shumë edhe italianë, mëse... E shë fort këve. Jo, jo, e shiko. Kjo dhe nuk është nga kimani. Të siguroj që kjo tavorinë është shumë isore dhe gocat lëri të qeshim. Pas e s'po qeshim në koçketi. Po që shë me koçantën. Me koçantën dhe... Dhe ati për që në ushqimi, po të shes? Po, të shënjë ju. Por është menagjerja ti, slash bashkëshortja, që i kujtet se gjithmonë për shfar dhe lojgjore që a i fut në organizmën e ti. Jemi për darkja, që a ju do kontroloj sa patate kanë gran. Seriozisht? Po, po. Kështu, ha? Ashtu është edhe menagjerja ime, nëse ajo, kur unë dalë pa menagjerën time, lëshohem i verë, nësa jo e di që unë kam bërë karbonarën sot këtu, nuk e di që do më thoi, po shushur nuk do e marri vesh kur ndoshta, nuk e di. Por... Da, nes dhe gjenjë, nuk e di. Duhet nuk e marrë ditin, pa se, për pjesën tjetër, se... Se, mirë këmë i shumë nga. Si, kështë e minoj e menagjeri e jote? Do e dhe jemi të një. Nise, ti kur të vesh të takosh, i thuj këçantes, më tha gazi, qa hati që i e ka që talentuar. Po qkemoj se, unë e dua vërtetat, a i ka për krye vepra, po leqa ka s'me me lajnë.
Jo, për te shakave, aji është mjeshtë. Unë kam shumë simpatik për atë dhe për shumë. Kënë po ka qumë për koqatën, kënë gjatë të rengave, sa do të aftonë atë. Shiko, të gjo, aji është pjesë e suksesit të në. El Hajda, është... Që mu sa keni mundje pas atë. Jo, për te shakave, aji është pjesë e suksesit të në, edhe është fatë. Unë e kemi shok të tjerë, kemi Sajmir Pirgun për shumë, që nga shkolla që ishte në Itali, ju desh një fati i ti të përbalet me Luciano Pavarotin që kishte vajtë për ekspit. Diçka e ti, nuk e di provime, a iftuar special, diçka e ti, dhe janë përbalur në koridore, a e ka të gjuar, e? Dhe kë moment është dashur që Sajmir i sot këndon për princër, për mbretër, kam pas fatin edhe të... Unë e kam shok, po kam pas fatin që kur isha student në Londër, të shof mbretëreshën, dy princat, sepse kishin ngan për dëgjuar Ermonelën me Traviatën, edhe Sajmirin. Kështu që na bëjnë të ndihemi krenar. Por u desh ky moment se këtu u lidha. U desh ky moment që Sajmiri të jetë ai që është sot. Që të merrte gjithë po, të hop. Kështu që ndaj dhe insistoi që them Koçante është pjesë e suksesit tënd, mos e diskutojmë këtë. Ja, është dakord. Është fat që takon. Është shumë fat që takon rrugës. Po, është momenti i duhur në vendin e duhur. Po. Kështu që takzoj ai shoku. Dhe thuaj, ai letroi kanelin, do ta bëj me fund për të. Jo, kjo dolli është për momentin e duhur në vendin e duhur, sepse është diçka që çdo njeriu i ndodh dhe kujt i ndodh, jemi me fat. Ndaj po të them e dashur El Hajda që besoi kë takon se ja, nga këtu për shkakun mund të lini një bashkëpunim. Nuk u shërbeva se pashë që s'po pini ai shumë sa unë. E me vërtet, a e bat se sa e klikuar ka qenë dueti që bëtë? E, a e pe. E si pa lidhje kënduan, pa lidhje. Do të kënduan për qefin tonë edhe. Po ndodhë kjo, ndodhë, shko. Edhe këtu s'ke qatu ati se si shte Koçantja. Të këshim vetëne. Ke përgatitur një këngë italiane? E këtë në fjallë. Më këtë në fjallë. Ja, gosat nuk haroj. A, ashtë. Qa ke me ndu? Qa se ti më shoqiron diku, në piano. Diku. Ose në kitarë. E kam piano fatkecisht në domën lartë, kështë është e vështirë. Po mirë. Ta për logistika. Do t'a bëjmë me shuplaka? Me shuplaka, ja. Unë edhe Balina bëjmë shuplaka, pa më rrë. Edhe, do shak të herë, klikohet mi ne. Për shuplakat? Për shuplakat. Ka një. Ja, një sekundë. Gjon, do këndoni këtë këngë që e kam unë fiksim këto ditët e fundit. Se ti jo kam të reguar e kam një këngë shumë e mirë. Ka një djeta? Unë jam lamë. Ja, e kam një këngë. Ka gjumë, ka i kam një këngë. E kam një. Ti jam në dërgani. O pa refrenir. Kam lëve në pajnë për men. Dashuri soli kam lëve në ven. Dashuri soli kam lëve në ven. O në trenu për me zere. E lua një herë ma ka të një plak. Kënga halë dhe unë bëmë lak. Kënga halë dhe unë bëmë lak. O se jeta nuk është kaj ma konë. Opa! Duhur po, pa lidhje më duk me emren, por shumë e mirë, më përqeu. Mishi Viçi timi ishte më i mirë se i El Hajdës, edhe pse shumë simpati për ta, unë e bëra më të mirë. Pjata e dytë ishte pak përsëritje me pjatën e gazit, mish me patate. Përsëri këtu do doja që të kishim një zgjedhje, një alternativë tjetër të mishit, më të shëndetshme për njeriu dhe për ekosistemin. Urdhëro, kësaj paska mbrën në kokë. Erdhi Xhulia. E gjeti ti? Xhulia? Po e gjeti, me e gjeti. Po pse, me qaj lidhe, se unë Xhulia po mendoja qa ka gëtuar atë natë Xhulia. Qa mendove? Thash, jo, vetëm ajo që mendova ishte nga që dështova me dytë parat, nuk e gjeta asë njërën. Me gjithë se gjatë gjithë kohës mund jam rinte që kjo do ketë gëtuar diçka italiane. Edhe merë shumë i natë që ta humgisja. Edhe thash, cila që në mbërësirë italiane, pare që më rritë mundi që tiramisu. Se italiane është, nuk është franceze? Tiramisu është lutë, italiane është. Është italiane?
Do hapim guku? Ej, mos e pritë për çantës këtë, të kam zemër. Ua, e kam seriosisht, unë e të tiramisu që jam sezi. Ta një përmësoj që e ka italian. Karolina. Karolina. E di tiramisu që jam sezi. Përveç se ty, na ka bërë gjithë ne. Na ka bërë gjithë ne. Hajde, shojmë jam si ka dalë kjo, se ishte herë e parë që e bëja tiramisu. Super, super, super. Te herë e parë që e bëja? Herë e parë? Dhe thonë që ishte vështirë tiramisu. Po këto, si e bërë këto me? Jo, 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 se është dhe vështirë. Ja, oke. I përqenë. Shumë e mirësh. Për më tepër që nuk do gatim tiramisu jam. Është me gjërat ftohta, domethënë, nuk do zjarr. Nuk ka nevojë për furrë. Aha. Malina, unë duhet marr një makinë. Do të marr mos. Ka parë patentën. Jo, jo, nuk e marr pa patentë. Ka që thjetë që më parë direkt. Të gjo. E po. Pse nuk marrin bicikletë? Po sepse nuk jetojmë në Shkodër, prandaj. Më duhet. Komshiu gazit për shembull, do të sugjeron të më mirë të marrin bicikletë. Edhe gazi, edhe unë. Një bicikletë dhe një pemë. Pemën për ta mbjellur. Se qa pejme të mbjellim e kemi parasysh, po qa makinë të marri? Qa makinë të marri? Qa më sugjeron? E ke marrë patentën. A të ta marrë pa? Dersa ta marrë, në ka ta një model tjetër. Po që, po një mjekë të e shken? Në rast, e shken? Dhe loj herë. Unë propozoj të trasësh një shofer sot. Edhe unë edhe ti. Gjithë ne. Po ta si do më qohë e ti dherë në shpisë. Po më në qohë, të qohën. Më më për ti me se rizikoj më pak. Tiramisu. Shumë e lumtur që isha e vetmi që gjeta emrin dhe ishte pa dyshim ndoshta pjata më e mirë. Ëmbëlsira në fund nuk isha i vëmendshëm të jepja, si thua, vlerësimin tim për shijen, sepse u surprizova, tiramisu e kam ditur gjithmonë franceze, po doli që është italiane. Ha vend për diskutim. Ajo tiramisuja, Mojel Hajda, ishte fantastike. E kishe bërë shkëlqyshëm, nuk e di ku ishte sekreti, nuk e kuptova gjatë gatimit që bërë, ndoshta të ka i kreme, të lumshin duart. Një drek kjo si asnjë tjetër, kaq shumë kemi qeshur, po dhe kaq shumë kemi kënduar, kemi shijuar muzikën. Ishte një treshe fantastike, po tashmë gatimin e Elhajdës duhet ta shikojmë edhe nëpërmjet vlerësimit konkret të gazit dhe balinës me pikë. Pjatës së parë jap 10 pikë. Pjata e parë për mua ka 10. Pjatës së dytë jap 9 pikë. Pjata e dytë ka 9, sepse besoj në fjalët e tim vllai që thotë gjithmonë jep 2 të ngrohta, 1 të ftohtë. Pjatës së tretë jap 10 pikë. Pjata e tretë ka 10, pra është e ngrohta e dytë. Me gaz dhe hare uroj t'i keni tryezat tuaja të dielave dhe të çdo ditë të javës me miq të shumtë apo me familjarët tuaj. Mos e neglizhoni këtë moment që është kaq i shenjtë, që është ushqimi në shoqërinë më të mirë. Mirupafshim, të dielën e ardhshme do të gatuaj Balina Bodinaku. Mirupafshim.